Fundjava duket sikur u freskua, por kjo nuk tregon as pak për një ver të tillë në politik. Fillimi i sezonit të pushimeve pas një periudhe shumë të gjatë debatesh politike krijon përshtypjen e një qetësie dhe dakordësie mes palëve. Aq më tepër që lajmet e fundit që na mbetën në mendje ishin marrëveshjet për kodin zgjedhor dhe u krijua përshtypja e një lloj paqeje, por në fakt ka shumë për të thënë dhe për të çkoduar se çfarë po ndodh në thellësi të asaj që duket. Me ne në studio është bashkuar analisti Afrim Krasniqi, i cili do të na ndihmojë të shkodifikojmë politikën e verës së nxehtë që duket në një lloj paqe momentale. Zoti Krasniqi, mirëmbrëma, faleminderit që jeni në studio me ne. Mirëmbrëma. Le ta nisim me kodin zgjedhor. I miratuar me marrëveshje para pak ditësh, ndryshimet që ranë dakord palët presin tashmë vetëm votimin në kuvend dhe kështu u tha, por duket si diçka e pengon këtë proces. Ka një lexim ndryshe se ndoshta përsëri po bëhet një lloj pazari në kuvend dhe se mos votimi ndryshimeve në kod po përdoret në një farë mënyre nga Rama si një lloj presioni ndaj opozitës Bashës. Për shembull, të premten nga majoranca u tha përmes zërit Vasilika Hysit se ndryshimet në kod mund të kenë nevojë për një diskutim në publik. Çfarë vlere mund të ketë kjo kur ato ndryshime në fakt u miratuan për të shkuar vetëm për votimin në kuvend? Pra, çfarë po ndodh? Si rregull do duhet që menjëherë sapo shkoj drafti i ndryshimeve të reja, të futin kalendarin e punimeve të parlamentit dhe brenda 2 javësh të kalojnë komisione për shqyrtim. Kështu që nga ana teknike jemi brenda afatit ligjor që paraqiton rregulloria e kuvendit për rastin e nismave të tilla. Por në fakt nuk kemi vetëm një draft për kodin zgjedhor. Kemi 2 drafte paralele për kodin zgjedhor, sepse do ketë edhe një kod zgjedhor që lidhet me situatën pas zgjedhjeve tashme parlamentare lokale, për shkak kompromisit datës 5, sipas cilës administrimi pas këtyre zgjedhjeve do bëhet një sistem krejt tjetër. Kështu që në parlament do dërgojmë një kod zgjedhor i cili do jetë emergjent për situatën aktuale deri në zgjedhjet tashme, një kod tjetër zgjedhor që hyn pas zgjedhjeve tashme dhe disa ndryshime tjera ligjore që lidhen me penalitetet dhe sidomos me organet e drejtësisë në raport me veprat penale që parashikohen për zgjedhjet. E gjithë kjo paketë ekspertët u munduan ta mbyllin përpara datës kur skadon të afati i komisionit, që është dhe data 30 qershor, në mënyrë që mos ketë mandat të ri të komisionit, dhe deti tu të heqin bezdin që krijon të edhe një komision ngritur në parlament, duke i dhënë fushë të lirë veprimi, këshillit politik dhe produktit ti. Përpjekja e parlamentit për ta përdorur politikisht e majorancë për ta përdorur këtë situatë me një ligjërim politik, sikur nuk kemi vota, sikur po negociojmë, sikur kemi 2 palë politike, një në parlament edhe jashtë saj, është përpjekje tipike për fituar kredenciale në një moment kur as militant të PS-s dhe as të PD-s nuk do të jenë të kënaqur, dhe sidomos publiku i gjerë, nuk do jetë i kënaqur me ndryshimin e kod. Emigrantët që ishte premtimi i majorancës do ngelin përsëri jashtë votimit, ato që quhen ndryshime Premtimi dhe Republikës së Re nuk do jenë të ligjëruara në të ndryshime, dhe pjesa më e madhe e qytetarëve shqiptar që kërkon ndryshime në sistemin përfaqësues nuk do gjejë një mekanizëm për ta mundësuar këtë. A është i interesuar sipas jush zoti Rama ti kaloj këto ndryshime pa aprovimin e Partisë Demokratike? Jo, ai ka një kompromis dhe kompromisi është shumë i rëndësishëm për të, për shkak se është në vitin e fundit të mandatit qeverisës, është me kota të ulta, është një situatë ekonomike të vështirë dhe plus skandale dhe pa një staf politik solid i cili mund të jap shpresë vendit. Kështu që në të rrethana interesi i tij është që kalimi i opozitës nga rruga, nga protesta në rrugë, nga përballja me qeverinë në tryezën e bisedimeve. Dhe në tryezën e bisedimeve atij duhet kohë, në mënyrë që opozita të vazhdojë të rrinë tryezën e bisedimeve. Dhe po shikoni, kemi një periudhë mjalti midis palëve politike, kemi më shumë retorik sesa kemi akte konkrete. Dhe kjo është situata ideale për një kryeminist. A është fakt kryeministri po mundohet të bëj, po mundohet të përfitojë nga situata për të zëruar majorancën e vet me deputetët që ndodhen në parlament dhe përfituar kohë me debatin e famshëm për ndryshimet e reja kushtetuese. Kemi momentalisht 3 kërkesa për ndryshim në parlament, që janë hapja listave, heqja e koalicioneve dhe rritja pragut hyrjes në kuvend partive me 5%. Nëse për të parën, pra për hapjen e listave, duket se është artikuluar hapur opozita parlamentare, për dy të tjerat nuk kuptohet mirë se kush i ka formuluar si kërkesë, ndaj si mund t'i shohim ato? A mos janë edhe këto dy kërkesa një kleç që e futur nga Partia Socialiste në kuvend për të bërë një lojë, po e quajmë ku e thënë me fjalë më të thjeshta, nëse majoranca plotson kushtin për listat hapura të opozitës parlamentare, atëherë u kërkon atyre heqjen e koalicioneve si kundërpesh, po e quajmë, dhe në këtë rast përsëri duket sikur dëmtohet Partia Demokratike, e cila faktikisht funksionon fort përmes koalicioneve në ndryshim nga Partia Socialiste që ka votat e veta. Pra, ndërsa pragu 5% mbetet kusht në formë pyke që edhe mund të hiqet nëse arrihet heqja e koalicioneve. Mund ta themi këtë? Është logjika më minimale që nismetarët e ndryshimeve kushtetuese nuk kanë interes për ndryshimet
që kanë propozuar. Për shembull, nëse miratohet pragu 5%, të gjithë nismetarët e ndryshime kryetuese ngelen jashtë parlamentit dhe jashtë politikës, sepse në Shqipëri asnjë forcë re politike nuk ka arritur dot të krijojë 5% në nivel kombëtar. Sidomos në rrethanat të Shqipërisë ku gjithë administrimi zgjedhor është dypartiak dhe ku votat e tyre do numërohen nga PSPD. Kështu që vetë fakti që ata kanë inicuar dy propozime që shkojnë kundër tyre ka një nonsens dhe normalisht ka një investim edhe të mazhërancës përmes individëve të opozitës së re, të cilët janë afër mazhërancës dhe nuk janë pak, janë një numër i madh individësh. Dhe në këto dhe rrethanash është më shumë një lojë politike dhe një përpjekje për ta lënë në hije kërkesën themelore dhe nevojën e madhe që ka Shqipëria për reformimin e sistemit elektoral. Nëse do duhet kishte një proporcional kombëtar me korrektim, ai që u propozuar nga ambasadat amerikane, modeli danez, apo do duhet kishte një model krejt tjetër që ishte një lloj korrektimi kombëtar me prag minimal apo me lista të hapura, me forma të ndryshme por duke ndryshuar sistemin aktual. Në fakt duke u marrë me pragun dhe duke u marrë me koalicionet nuk merret asnjëri me çeshjen e ndryshimit sistemit dhe kjo deri diku është një lloj taktike, lëvizje taktike që bëhet nga mazhëranca. Nga ana tjetër, vetëm në Rusi ka ndodhur që ndryshimet kushtetuese bëhen për 30 ditë. Në një vend demokratik që do të hynë BE, ndryshimet kushtetuese kërkojnë paktën 6 muaj debat publik, informim publik dhe konsultim me gjitha grupet e interesit. Përpjekja në situatën e pandemisë dhe situatës emergjente ku ndodhet parlamenti për të ndryshuar kushtetutën apo për të refuzuar ndryshimet kushtetuese është thyrje e praktikave, është deformim i praktikave demokratike të parlamentit dhe është një tregus që asnjëra nga palët nuk e ka seriozisht në këtë histori. Socialistët ndërkohë thonë se miratimi i kodit zgjedhor në kuvend mund të shkojë përtej muajit korrik sepse do hidhen ndryshimet kushtetuese njëherë pastaj kodi dhe këtu ndukje nuk kemi më asafate dhe as garanci nëse marrveshja do të votohet ashtu siç shkoi apo jo, apo ka diçka tjetër. Socialistët nuk kanë një detyrim ndaj Partisë Demokratike. Palën në Shqipëri nuk pyesin për marrveshjet që bën njëri me tjetrin. Detyrimi është pal ndaj faktorëve ndërkombëtar. Për shkak se marrveshja e datës 5 qershor është kritikuar masivisht me drejt nga gjithë ne që përbëjmë jetën publike, shoqërinë civile, jo politike, në fakt për aktorët politik ka rëndësi për krajet që u dhanë nga Departamenti Amerikan i Shtetit, nga Bruxelles, nga Gjermania dhe nga Franca. Dhe për shkak se këta katër aktore përkrahen, normalisht që mazhëranca ishte interesuar dhe nuk ka rrugë tjetër përveç se ta miratojë. Dhe opozita po ashtu e mirëpret të gjë dhe e pret të lloj situate në emër të kompromisit të madh. Përpjekja për ta shtyrë limite lidhet të thash me nevoja ditës dhe me nevojën e mazhërancës që opozita në vend që të merret me problemet e qeverisjes, me kritika dhe aksione politike, le të merret me lutjen që pala tjetër të respektojë marrveshjen. Janë skena që ne kemi parë sa herë që palët kanë bërë marrveshje, por në thelb nuk ndryshon asgjë. Sistemi nuk preket, sistemi i administrimit politik të zgjedhjeve nuk preket, struktura e re e KQZ-s ndahet në disa element, por në thelb ngelet bipartiake dhe e kontrolluar nga partitë. Strukturat e tjera po ashtu ngelen gati të njëjta, kanë pësuar disa ndryshime, elementet e financimit, elementet e transparencës, të përfaqësimit gjinor ose të kontrollit kushtetues dhe ligjor të zgjedhjeve, sidomos me besimin që se cila palë ruaj njëra tjetrën, dhe nëse asnjëra palë nuk vrapon dot e vetme, nëse dy palët nuk vrapojnë bashkarisht, dhe duke sikur dy palët kryesore politike janë gatshme të vrapojnë bashkarisht në kushtet e tanishme. Problemi i madh që kanë shqiptarët, që është reformimi i sistemit, por edhe përgjigja ligjore për individet që kanë bërë shkelin në kalurën, skandalet e famshme të Durrësit, të Dibrës dhe qyteteve tjera, as të rallë nuk morën përgjigje dhe është interesante, askush nuk flet për këtë gjë. Pas kongresit të muajit shkurt, Partia Socialiste ka mbledhur pas zgjedhur kryesin, po kalojmë disi në një temë tjetër, po jo e parëndësishme. Zgjedhja e kryesisë ndërkohë lidhet me ndryshimet në qeveri, ku flitet se do ketë ndryshime emrash. Dhe kujtojmë që ishte vetë Zoti Rama para 6 muajsh që vuri një bast me të paktën dy prej ministrave të tij për performancën e tyre deri në qershor dhe pastaj do të shikojë mundësia e ndryshimeve në qeveri. Sjellim në vëmendje këtu ndërkohë faktin e ministrave që më pas ikën nga qeveria, të cilët u tha se i duheshin partisë në bazë pasi ishin të fortë. A mos do bëhet përsëri ky skenar nga Rama nëse do të ketë vërtet ndryshimin në qeveri, sa që ndrojnë dhe për çfarë mund t'i bëjë Rama nëse i bën këto ndryshime? Retorika për ndryshimin në qeveri gjithmonë është përdorur krejt ndryshe nga ajo që është e vërtetë. Do thotë asnjëherë nuk kemi pas një analizë të ministrive për efektivitetin e tyre dhe asnjëherë nuk ka pas një analizë institucionale dhe publike se kush e ka bërë punën dhe kush s'e ka bërë punën. Madje koha ka treguar që edhe ministra që nuk e kanë bërë punën dhe që kanë qenë në krye skandaleve kanë pas karrierën më të garantuar ose janë rikthyer ministra përsëri në ndryshime që kanë ndodhur në kabinete. Kështu që duke qenë disa muaj përpara zgjedhjeve, shansi i fundit i mazhërancës për të korrektuar disa sektorë.
Dhe nëse mbani mend kur u bën ndryshimet në qeverinë aktuale, një numër ministrave dhe media vuajti shumë për të gjetë CV-n se kush janë ata. Dhe imagjino që këta janë ministra që duhet të heqin mazhorancën mandatin e dytë me pretendime për mandat tretë. Kështu që është normale që Partia Socialiste të reformojë kryesinë, të reformojë përfaqësimin dhe shoh elementet që mund të korrektojë. Problemi i madh që ka PS-ja është pamundësia për ndryshim. Ça do thot? Ai vazhdon ende të ketë në kryesi personin e shpallur në listën e zezë amerikane si person non grata dhe të futur në listën e korrupsionit. Dhe kjo është një sado të flas për retorikën e shtetit të drejtë të demokracisë, reformimit, kur vazhdon të ketë simbole të tilla, do thotë që është pamundësi e reformimit. Së dyti nuk ka njerëz. Nëse ju merrni gjithë emrimet e 6 muajve të fundit të kabinetit qeveritar, nivelet ndryshme janë riciklimi individësh, nuk kanë fytyra të reja, nuk ka prurje të reja, nuk ka individ që duan të bashkë zgjidhen qeverisë në vitin e fundit mandatit saj. Po janë të njëjtit individ që qarkullojnë në mënyrë vazhdueshme dhe kjo është pamundësi për reforma. Së treti, nëse ju merrni bilancin politik që nga 2 vitet e fundit, po sidomos që nga viti i kaluar, kur mazhoranca ka 100% pushtetit, nuk kemi asnjë reformë, nuk kemi asnjë nismë, nuk kemi asnjë retorikë publike për një reformë. E gjithë retorika e ditës është për projekte imagjinare që ndahen me 3D në media sociale, për rrugë, për tunele, për fshatra turistik, për ndryshime tjera që kanë bënë me nevojën për kriju imazh publik sikur po punohet, por në fakt nuk kemi asnjë reformë. Dhe asnjë nga reformat e nisura mandatin e parë, që është reforma shëndetësore, reforma arsimore dhe elementet e tjera, nuk ka përfunduar, nuk ka shquar në fund dhe nuk ka arritur të ketë produkt. As reforma që quajtë politikave sociale e punësimit apo çështjes së emigrantëve. Dhe si tillë, në rrethana të tilla, një mazhorancë ku nuk arrin të bëjë reforma, ku nuk arrin të ndryshojë, bën gjën që ka më lehtë për ta bërë. Ndryshon emra, ndryshon figurat, në mënyrë që njerëzit të kenë ca kohë, disa muaj për të njohur me figura të reja dhe sa të njohur, vetë ka shkuar në zgjedhje, dhe është një mekanizëm për ta larguar përgjegjësinë dhe për të thënë që çdo ministër që largon merr edhe çijat me vetë të qeverisë. Pa i dhënë dhe qytetarëve, siç po thoni ju, për të bërë një analizë të tyre për individët e kësaj force politike. Ndërkohë, në kampin tjetër, Partia Demokratike ka filluar fushatën për seleksionimin e listës nga baza për kandidatët për deputet dhe ata për bashki. Zoti Basha ka hedhur një formulë pak a shumë sipas stilit britanik të primareve brenda partisë, pa i hyrë detajeve, pasi është disi e komplikuar, por në vijat përgjithshme antarësia, për ta shpjeguar, antarësia e saj do të zgjidhet 80% të listës, ndërsa kryesia, pra kryetari, thënë ndryshe 20%. Por kleçka çka edhe këtu është se këta 20% do të jenë kryet listës. A mos edhe kjo formulë është më tepër fasadë se sa vërtet zgjidhja e problemit brendshëm që kanë partitë tona? Partitë politike, sidomos antarët, kërkojnë gjithmonë ushqim, ushqim politik. Dhe në momentin që opozita është jashtë sistemit dhe nuk ka protesta, dhe nuk është bisedime politike, ai është detyruar të kërkojë një temë të re dhe tema më të rëndë është të konsultohen për deputetët e ardhshëm në zgjedhje që nuk dim kur do mbahen, ose për kryetarët e bashkive të cilat nuk dim se kur do zgjidhen. Kështu që në këto rrethana opozita ishte detyruar të bëjë veprime të tilla. Problemi i madh që ka opozita është Shqipëria ka shumë probleme dhe sfida e opozitës në raport me këto probleme nuk është të bindë antarët e vet dhe të pyetë antarët e vet ç'më ndojnë për ta ndryshuar Shqipërinë dhe me këtë duhet ta ndryshojnë Shqipërinë. Problemi kryesor i opozitës është të bindë qytetarët kritik të këtij vendi, që është shumicë absolute. Se si mund të ndryshohet Shqipëria dhe atë sidomos aspektet politik që nuk është militant, që nuk i bindet verbërisht urdhrave politik dhe nuk ka në xhepat e vet atë sera partie që e bindin për dalë miting apo për të marrë pjesë procese zëdhore. Dhe mbyllja opozitës vetëm në seksione, në strukturat e saj, është një proces që them drejtën në interesin e madh publik, nuk ka ndonjë vlerë të madhe dhe nuk pritet ketë ndonjë produkt. Vetë parti si bën mirë, se i tund strukturat, i krijon mundësinë për t'i testuar nëse janë funksionale, por nuk mund të jenë ato kandidatura në zgjedhjet e ardhshme nëse do të përfaqësosh shumicën e qytetarëve të Shqipërisë. Antarët e partisë nuk janë asnjëherë shumicë Shqipërisë dhe njerëzit që përcaktojnë kush është shumicë janë njerëzit e pavendosur dhe opozita ka detyrën publike, ka përgjegjësinë dhe nëse dëshiron të jetë alternativë konkurruese, ka edhe përgjegjësinë kushtetuese për t'i ofruar vendit një alternativë konkurruese, çfarë do thotë të hapet dhe të bëhet më madhe sesa vetja dhe paktën të shkojë tek mesatarja e numrit qytetarëve shqiptarë që janë kundër qeverisë ose që duan të ndryshojnë gjëra në Shqipëri. Zotë Krestin, që unë ju falenderoj për këtë analizë dhe këtë bisedë. Është kënaqësi gjithmonë.